Edhe dim se e ke dhe i tatuash dragon. Ku e dim? Pas ke pa. Kumër e kam pa. Ku e dim? Me duzen. Pe ke pa se i kom dzirë. Ku i kem dzirë se kam parë? Kem dzirë qëto? Jo, bre. Për se kam parë asë njerë këtu, se s'kam parë asë njerë shumë. E dinë ti që kur të e ndrën edhe tun i zonët. Ikë marë se shumë, sa më shumë të dashurit ju dhërurë që ju më më kejtë rëmsojni me dashurit. E kjo? Qa është? Sa të duhet dëshëruem dhe njëherë ashtu si që më dëshëruar. Për para? Haja ke për asu shumë, së të di për asu që... Momentin që kam qenë dëshëruar... Ishtë dikur ma shumë është më dëshëru njëjtë. No? Të friksohë prej trauma, prej njëjarë... Po të betohem, sin që ishtë e disi kam... E më ki frikë më me e vetën. E jetë në sa momentin, do... E nëllë. Që është të ka ardhë kohë. Ka qenë... Do me thënë gjithë shka që kam pasur, zero. Edhe ju përkushtojë vetëm ati personi. Në shqyrë që e kideale? Po së flasë për nusën. Tridhjet vjetë që kam një dashurin. Sa? Tridhjet vjetë që kam një dashurin. O? Kam një është një vajzë 18 vjetë. E në një është veç me shikim. Jena dëshurur. Dhe një biset dhe këndshme... Kosovara? Shqiptare. A dhe di që karakteri kishtë ati bishte peshore. Egoiste maksimum. Stresusen maksimum. Shere, debate, zjeshen për ditë. Gusht, është kejlë më, guptonë, shpinë si që kishim këshu, 5 minut e pastronim, 5 minut e shkatronim, robët ke pa ishen ko karantina, s'dinin që aponi veç zishim, ko. Ko a ma e kje që karantina, për që dëmat për qifte. Jo, sincerisht, ose prap, e që aboshim, mershim makina me qera dil, hik, dil, dardë, kur vje nga punë, ziu, pse këshu, gjelozia, e këpërën të hecë bashkë, Pse këthen kokën majtë, tau, më shpullë me së rrugës. A, zanë. Dhe, unë këshu tipa femër gjithmonë që kam pasë, kam pasë femërat të lasdruar, a ku i thonë. Për këtë dhelër, shumë. Unë kisha qefë, kur së të gatuante, edhe prej saj kam së të gatuaj, së kam ditë me bëha se sen, a sonë, a këmë së në shumë. A koma nuk dinë, Angjelo, a koma nuk dinë. Ja, ajo kur gatuja unë... Ma, ti, po, e pa... Ajo, të betojmë gatuja për të, gjarë ti mos në besti unë që të qorapit të vura në gojë, po unë për të hapë zemën... Dëmë lashtë lasë, të flejë, të lasë. Ja. Ja, do flejëm në darë këtë amomë si ropë. Aha, po. Se po fjetë ti të një bje s'flejës unë. Mhm, okej. Po fjetë ti s'flejës unë. Se ti që do bërë të një fundan linkë. Ja, unë të zëbë edhe, s'pësoj se e thëmë bëndë. Të otë seriosisht. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Këtheve kurrizin. A? Quja këthejnë kurrizit shoku të në që t'hapet zemë. Angjelo, t'ha që du me flegi t'hapë. E shko flinë dhomë, qa më flegë tu? Këtë flinë unë i më ngejtën e ju, dhe du me flegi. Gjizë. Se është asë me i madhë të krevati. Si shalom e fjetë. Po mire ka, se që të ti grishë një vratë. Do të mos fli gjumë. Do të tha ndrejsh mikrofonin, për mos fli gjumë. Mikrofonin është shumë mirë dhe lash në vend për shtashëm. O, do të gjumë, s'ka. Do të s'ka se për zotin do të fillet do të ly me mjell. Kush bëm pisë këto krevat? E, hajde gudzo. Shtrig.
Dyftyq. Jo, robi, as jam, pra të zot, jo. Pse më më thonë këshu më kërë unë s'jam? Dyftyq. E kanë gjithë me binjakë dyftyq, dyftyq. Pse janë atë dyftyq një ftyr kemi. Kam prerë gishtin, a se kuptoni? O, Angjelo, shko pak të shoqja e re. Ai, sa më shumë rëndësimi ju dhën, më shumë të arrasni. Po mirë, më pëlqen. Qa me dhe? Kështu është kur je një luan. Se veç a hitë ngelli pa qenë. Një gaforre, një... Okej, okay, shkoj drejte. Aj, gjej tani. Okej. Okay. Shkoj tani dhe gjej. Dho ma e ku që e hape një se erdha. Pasha, zotin, nuk pa ta gjej tipi, nuk e di. Vec mos je peshore se... Dho ma e ku që nuk keni drejt me galzu, për kur gjë për mu? Dhe ma e ku që isha las është peshore se për zotin... Dhe ma e ku që nuk e kanë të leju me me të kanë zutë. Nuk e kanë të leju me me të kanë zutë, ty isha dushte. Oh, jo. Unë dalë kategorisht për që peshore. Sepse unë që në gjithëm ka shumë e këtë se di. Dhe ma e ku që më zgudzoni me e imbër mua ata për mu. Urojnë mështë jeshtë peshore, se që nesër dalë. Yes.